Tre banorët e Efikjarë dhe Bledja në nominim, duke parë situatën të synuar që në përmjet trukeve të ti, Luizi është duke bërë për Kjarën, Efi ka vendosur të thumboj këngëtarin. Ajo nuk është kursyrë mirë një daj Luizi duke i thënë këtij të fundit si ndihesh që po të ikën Kjara. Luizi është presi interesove të fitori ati dhe asgjë tjetër nuk i bë përshtypje, qoftë largimi i Kjarës. Por Efi tha se nëse vërtet nuk do intereson të nuk do të ishte këthyrë në një mosmirnjohës kundrejt saj. Kujtojmë se Luizi është në një mision për ta bërë Kjarën të mendojë se lidhja e tyre ka përfunduar.